Keni probleme ligjore? Ai mund t'ju ndihmoj. Një avokat me përvojë 25 vjeçare që lufton për rastin tuaj. Marshall E. Garma, me dy zyra në shërbim të klientëve. Transaksione real estate-i dhe biznesi, probleme kriminale, divorce, falimentime, dëmtime personale, çështje trafiku. Si një ish gjykatës i qarkut të Michiganit i njeh dy anë të medaljes. Marshall E. Garma mbron jetën, lirin dhe reputacionin tuaj. Hello, I'm attorney Marshall Garmo. If you have to appear in court for any reason, or if you're buying real estate or business, please call me, I can help you.